Në këto ditë ekstremisht të nxehta, ne aktivistë të lëvizjes bashkë duam të sjellim vëmendjen tek të drejtat e shkelura të punëtorëve, duke nisur nga më e rëndësishmja, shëndeti në punë. Sot punëtorët e ndërtimit janë detyruar të punojnë në majt skelave, të rrezikojnë jetën dhe shëndetin e tyre, të rrezikojnë hemorragji cerebrale, të rrezikojnë atake në zemër, të rrezikojnë të merren mendje të bien nga skela, sepse qeveria jonë atë të drejtë që u ka njohur punonjësve të administratës, punën me orare të reduktuara gjatë ditëve të nxehta, nuk u njeh punëtorëve të sektorit privat, nuk u njeh në radhë të parë punëtorëve të ndërtimit, atyre që janë më të ekspozuar ndaj nxehtësisë, ndaj rrezeve ultraviolet të diellit. Ne nuk kërkojmë gjë tjetër vetë se sigurimin e të drejtave të punëtorëve, sigurimin e drejtave që e kanë tashmë punonjësit e administratës, sepse çdo punëtor në këndvështrimin e lëvizjes bashkë duhet trajtohet si i barabartë. Mirë po, nuk janë vetëm punëtorët e ndërtimit ata që kanë probleme në këto ditë të nxehta. Ne duam të sjellim vëmendjen edhe për dy kategori punëtorësh: punëtorët e fasonerisë dhe punëtorët e sektorit të hotelerisë turizmit. Bëhet fjalë për mbi 100.000 punëtorë, shumica prej cilëve nga dhënat që kemi ne, nga kontakti që kemi me punëtorët e këtyre sektorëve, ose punojnë në të zezë, ose kanë kontrata pune krejt formale. Shumica e punëtorëve, sidomos të sektorit hotelerisë turizmit, siç u thash, nuk kanë kontratë pune, punojnë me orare të zgjatura. Kodi i punës nuk vlen për ta, ndonse kodi i punës nuk është një ligj i çfarëdoshëm, por është një ligj i një rëndësie të veçantë. Punëtorëve të sektorit hotelerisë turizmit, po edhe një pjesë të konsiderueshme të fasonerisë, nuk u paguhen 25% shtesë orët e punës mbi 8 orëshin. Nga ana tjetër, punëtorëve të hotelerisë turizmit, mbi të gjitha, nuk u paguhet shtesë puna në turnin e dytë, që duhet jetë e paguar mbi 20% të orës punës normale. Ashtu si kundër, nuk u paguhet 50% shtesë puna në turnin e tretë. Mirë, problemet e punëtorëve nuk mbarojnë me kaq. Shumica dërmuese e punëtorëve me cilët ne flasim nuk kanë të garantuara pushimin për raste të sëmundjeve, sidomos të sëmundjeve të fëmijëve. Nga ana tjetër, punëtorët e fasonerisë, punëtorët e hotelerisë turizmit dhe shumë punëtorë të tjerë nuk kanë të garantuar as pushimet vjetore. Si pas kodit punës që ishte në fuqi deri pak ditë më parë, çdo punëtori në Republikën e Shqipërisë i takonin 4 javë të plota pushim. Me ndryshimin e fundit të kodit të punës, shumica qeverisë me një frymë të hileqare i shndroi këto 4 javë ditë kalendarike të plota në 22 ditë pune. Mirë po, një masë e tillë prek sidomos punëtorët e fasonerisë dhe punëtorët e hotelerisë turizmit, të cilët nuk e kanë të shtunën pushim. Madje në shumicën e rasteve nuk e kanë as të dielën pushim. Nga ana tjetër, punëtorët në çdo hap të punës dhe të jetës tyre ndihen të kërcënuar nëse ngrenë zërin për të drejtat që ju mohohet. Nëse marrin guximin për të themeluar një sindikat, pronari i tyre do t'i pushoj me njëherë nga puna, ndonëse kjo është e paligjshme, ndonëse ndalohet kategorikisht në kodin e punës që punëtorët pushojnë nga puna për shkak të aktivitetit të tyre sindikal. Nga ana tjetër, me shumë punëtorë që ne kemi kontakt, na thonë që kur në sipërmarrjen e tyre nuk kanë parë punonjës të inspektoratit shtetëror të punës, të cilët duhet kujdeseshin sidomos në këto ditë nxehta, që punëtorët punojnë në kushte normale, nëse punëtorët kanë kontratë pune, nëse u paguhen sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Puna në të zezë në Shqipëri është mbisunduese dhe kjo ndikon jo vetëm pensionet e ardhshme të këtyre punëtorëve që punojnë në të zezë, po edhe pensionet e pensionistëve aktual, pasi ne dimë që buxheti për pensionet varet mjaft nga kontributet e punëtorëve të sotëm. U gjerastin këtu para kryeministrisë, para këtyre zyrave luksoze me kondicioner, ku zyrtarët e lartë, duke nisë nga kryeministri, shullohen në këto ditë vere, bëj thirrje që qeveria e Republikës Shqipërisë të marrë të njëjtat masa që kanë marrë qeveritë e rajonit, të kufizojë orët e punës gjatë ditëve të nxehta të verës,
pa ulje page për punëtorët, duke nisur nga punëtorët e ndërtimit. Nga ana tjetër, ne i bëjmë thirrje inspektoratit punës që të bëjë punën për cilën paguhet dhe jo të flejë gjumë ose në rastin më të keq të bëjë inspektime vetëm e vetëm që inspektori aty të marrë rishfetin nga sipërmarrësi. Po ashtu kemi një thirrje për të gjithë punëtorët dhe punëtoret, nga ndërtimi në fasoneri, në dyqane, në hotele, në resorte turistike, organizoni në vendin e punës, krijoni sindikata të reja, lëvizjen bashkë do ta keni në krah në çdo hap, siç e kemi treguar edhe në të shkuarën. Organizoni për veten tuaj, organizoni edhe për shoqërinë, sepse aty ku ka sindikata, aty ka edhe demokraci. Në Shqipëri, siç mburret famkeqi kryeministri Rama, nuk ka sindikata të fuqishme, prandaj ne jemi të bindur se në mungesë të sindikatave të fuqishme nuk ka as demokraci. Po ashtu i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë të solidarizohen me punëtorët, me të drejtat në punë. Përpjekja për të drejta në punë është përpjekje për jetë dhe punë me dinjitet kudo. Është përpjekje për demokraci, për shtet të drejtës, për shtet ligjor, për shtet social e për gjithçka që ne do donin të kishim, po fatkeqësisht ndonëse e meritojmë nuk e kemi. Ju faleminderit.